Ministri i Transporteve Edmonda Gjinasto ka paraqitur në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese ndryshimi në kodin rrugor. Ministri renditi gjithsej 62 masa të reja në kodin rrugor dhe si synim ka nulje në numrit aksidenteve në rrugë. Ministri duke theksuar para deputetve tha se një tjetër problem mbeten karburantet në anë të rrugëve, ku sipas statistikave në 3700 km rrugë në Shqipëri janë 1000 pika karburanti e vetëm 10% e tyre kanë leje për dalje në rrugë. Ndërsa renditje dhe nismën e re të digasterit që drejton, që synon futjen e pikve për patentat. Praktike marrë nga Italia ku patentat do të kenë 20 pik. Trendet janë pozitive, jemi në masë 20% të uljes, që është një lajmë shumë pozitiv. Dhe sigurisht, 20%? Po, të rënjës aksidenteve, dhe atyre me vdekshmëri dhe atyre me dëmtimet rënda. Me miratimin e këtyra mendimeve, fillojmë me njëherë sistemin e aplikimit të pikëzimit. Që sigurisht është gati për sistemin. Me 20 pikë është pati. Okej, mirë. Është marr modeli italian. Por Monika Kryemadhi, deputete e LSI-s, deklaroi gjithashtu se rritja e nivelit të gjobave mund të rrisë korrupsionin. Por ministri sqaroi se ndryshimet në kodin rrugor po bëhen për të rritur sigurinë dhe për të ulur numrin e aksidenteve.